Pa rrug ujtë pishëm, qëndër shëndetësore dhe probleme të vazhdueshme me furnizimin me energji elektrike. Kjo është situata në fshatin Koljakaj të njësisë administrative të Baldrenit në Lezhë. Në këto kushte jetese në këtë fshat që ndodhet me pak se 20 km larg qytetit të Nxansit në Mesjetë. Aksi rrugor I ndërtuar rreth 15 vite më parë është shkatëruar ndërsa në rrugët e brendshme nuk është ndërhyrë asnjëherë. Mungesa e investimeve ka vështirësuar jetesën e banorëve duke penalizuar dhe sektorin e bujqësisë dhe blegtorisë në këtë zonë fushore. Rruga është kryesorja, vinë atër me rallë, jo ambulancë, jo gjanë, jo veçën shtrui këllëndrem para disa vitesh, asë një herë s'ka investu kush. Ja, asë ujtë pishëm, po të thush, shumëtit e shumëtit e marrin lezha në ujtë e pishëm me bidona. Me përregistrat dhe besoj shumë t'i e këni arë. Lene ma kur bjenë shije tjera tjera, hype dhe ujti. Ujtë pishëm e s'ba t'vjallë dhe dritat. Sa herë bie pak shi tiket, amortizuar rrjeti. Drita o kem rallë bëllë, na jesim përpa të, por dritë pakt. Ujtë pishëm? Ujtë pishëm së bëhet fjallë, vështë ta kem ndjerë burimet tona, se tu marrë edhe në për lezhë, në për pika ku janë ujtë pishëm. Infrastruktura po bëhet shkak për largimin masiv të tërnive, por edhe të mushuarit mendojnë të njëjtën gjë. Vësh ples gjen këtu, se gjen ideal tri, si me thonë, vallajt pe kapi, se ky fillon punën këtu me qief edhe jeton këtu në këtë vend. Për ditë largojnë. E gjithë infrastruktura rrugore e fshatit Koljakaj nuk është më shumë se 5 km, por për televizor është shumë e vështirë. Kjo është një situatë që vjen për vitesh, duke penalizuar rreth 100 familje që jetojnë në këtë fshat.